Kryetari i Komisionit të Qeverisë së Serbisë për personat e zhdukur, Veljko Odalović, tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti me veprimet e tij mund të shkaktojë zjarrin në rajon. Sipas tij, Kurti po përpiqet të prezantohet dhe si lider i shqiptarëve në jug të Serbisë, në komunën e Preshevës dhe Bujanocit. Evropa është me pushime dhe heshtje kësa sheqe por rëndohet nga dita ditë në situatë rrezikshme. Theksoi Veljko Odalović, i cili gjithashtu tha se Kurti mendon se serbët në territorin institucional që ai po bën do të dorëzohen dhe dalin ngadalë të largohen nga Kosova. Ai dëshiron të shkatërrojë dhe të poshtërojë marrëveshjen e Brukselit, ashtu siç nuk ekziston për ta Rezoluta 1244. Për ne dokumentet ndërkombëtare janë të shenjta. Shpresojmë që Evropa të zgjohet, të vinë në vetë dhe të fillojë të kërkojë respektimin e marrëveshjeve, deklaroi kryetari i Komisionit të Qeverisë së Serbisë për personat e zhdukur. Analisti politik serb Dragomir Anjelković tha se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ishte në dienit të qëllimit të përfaqësuesit të lartë për Bosnjën dhe Hercegovinën Christian Schmidt për të ngritur akt akuzë kundër presidentit të Republikës Serbska Milorad Dodik dhe se nuk e kundërshtoi atë. Anjelković tha për agjensin Beta se interesat personale politike të Vučić janë më të rëndësishme se interesat e popullit serb në Republikën Serbska apo dhe në Kosovë. Vučić në parim me mbështet Dodikun dhe Republikën Serbska për hir të votuesve të tij, por në praktik ai e sheh Dodikun si një partner të pakëndshëm, sepse ai shkakton probleme në marrëdhëniet e tij me Perëndimin, tha analisti serb, i cili gjithashtu tha se beson që Vučić ishte konsultuar me Schmidt përpara se ky fundit të ngrinte akt akuzë kundër Dodik, i cili sipas Dragomir Anjelković nuk mund ta llogarisë më mbështetjen e Vučić. Sipas analistit serb, teksa po dhuron Kosovën, Vučićit nuk e intereson as Republika Serbska. Vučić betohet për Kosovën dhe Republikën Serbska dhe në fakt për të këto janë monedha rishfeti që do t'i jepte për hir të mbijetesës së tij personale në pushtet. Dhe më pas një largim pajësor nga pushteti, duke marrë garanci se amerikanët pas kësaj nuk do t'i shkaktonin probleme, theksoi Anjelković. Deputeti në radhët e Partisë Socialdemokrate në Bundestag, Josip Juratović, një prononcim për rrjetin ballkanik të lajmeve në një, programi në gjuhën serbe, ka thënë se regjimet autokratike në Ballkanin Perëndimor nuk duan të mbështeten fisnjërisht nga Bashkimi Evropian, teksa ka komentuar hapat që sipas tij duhet të ndërmerren ndaj Serbisë dhe regjimit të presidentit serb Aleksandar Vučić, për të cilin dhe ka shtuar se luaj një rol tmerrësisht negativ në zhvillimet politike në rajon, veçanërisht pas agresionit të paprovokuar rus në Ukrainë. Unë jam i mendimit se qezma duhet të mbyllet në ato vende dhe në ato raste ku shkelen rregullat demokratike të lojës. Vučić është përfaqësues si një shteti që askush nuk beson më, dhe kjo është gjëja më e keqe që mund t'i ndodhë një vend, i ka theksuar Juratović. Kur është pyetur për shkrimet e mediave gjermane mbi rolin destruktiv të regjimit serb në Kosovë, Maltezi dhe Bosnjë-Hercegovinë, deputeti gjerman ka potencuar se tashmë është më së qartë që Vučić luaj një rol shumë negativ në rajon, ndërsa ka shtuar se për këtë arsye ekziston edhe rreziku i krizave të mëtejshme. Gazetat më të respektuara gjermane kanë shkruar se fundmi se presidenti serb posedon të gjitha parametrat për të qenë zjarrvend si rajonit dhe kanë fajsuar bashkësinë organizuar ndërkombëtare për qasjen e tyre të butë ndaj tij, i cili ndërkohë ruan e kultivon marrëdhënie të mirë me Rusinë dhe Kinën. Ish lideri i Alantës Kuqezi Kreshnik Spahiu ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti, pasi nuk arriti të vinë në pushtet në Shqipëri, po tenton të vinë në pushtet në Maqedoninë e Veriut duke bërë alianca me opozitën, pasi tentoi të rrëzojë qeverinë në Tiranë dhe teksa tani po përpiqet të rrëzojë qeverinë në Shkup, kujtojmë se Kurti doli në zgjedhje në Tiranë me 300 vota në zgjedhjet e 2021-shit, kur e pasi nuk ja doli në Shqipëri, po përpiqet të krijojë një konflikt politik duke kriju një aliancë me opozitën në Maqedoninë e Veriut, të deklaroi Spahiu. Ai shtoi se alianca që mund të ketë Kurti me Sali Berishën apo një faktor opozitar në Maqedoninë e Veriut nuk është ndaluar me ligj, por se do të ishte mirë se ardhur nëse ato do të kishin një aliancë me të gjitha partitë shqiptare. Ashtu quajtura Parti Patriotike, siç është vetvendosja, duhet të ketë në bazë një aliancë të gjithë shqiptarëve për interesa partiake, pa dallim sociale apo demokratike në pushtet apo në opozitë, theksoi Spahiu. Historiani dhe antari Akademisë së Shkencave të Serbisë, Ljubograd Dimić, beson se selia e të gjithë shqiptarëve është në Tiranë dhe jo në Kosovë, edhe pse është përpjekur të imponohet të jetë koka e Shqipërisë e këtij shekulli. Në një intervistë për të Përjavshmen Ekspres, Dimić paralajmëroi se
Nëse Islami Radikal nga Kosova hyn në Shqipëri, do ta coptoj atë. Ai theksoi se me siguri do të vi koha për pajtimin e kombave dhe vendeve ndërluftuese në Ballkan, sepse siç ai theksoi, armiqësitë e përhershme janë të panatyrshme dhe askush nuk ka dobi prej tyre. Dhe u bëri thirrje serbëve që fillimisht të zgjidhin përçarjet mes tyre dhe më pas të fillojnë bisedimet e pajtimit me shqiptarët si dhe me popujt e tjerë në rajon. Ivor Robert ishte ambasador i Britanisë së Madhe në ish Jugosllavi në vitet 90, autor i librit të Biseda me Milošević, ka thënë se të gjithë janë fajtor, që nuk është arritur zgjidhje paqësore për çështjen e Kosovës. Në Kosovë kishte një problem që duhet zgjidhur dhe të gjithë ne duhet të ndajmë një pjesë të fajit, për faktin se nuk ka zgjidhje paqësore, tha ish ambasadori. Duke folur për akuzat e kryetares së Komisionit për Politikë të Jashtme të Parlamentit Britanik Alisa Kearns për kontrabandën e armëve në Kosovë, Roberts theksoi se deputetët e Britanisë së Madhe apo të vendeve të tjera nuk duhet ta përkeqësojnë situatën. Ballkani në tërësi është një zonë pjellore për teori konspirative, lajme të rreme dhe dezinformata. Siç kam shuar kohët e fundit, nuk mendoj se parlamentarët në Mbretërinë e Bashkuar duhet të përfshihen në përkeqësimin e situatës dhe parandalimin e një marrëveshje, duke përhapur informacione të rreme, theksoi ai. Kryetari i Komisionit të Qeverisë së Serbisë për personat e zhdukur, Veljko Odalović, ka hedhur poshtë pohimet e krejot të Komisionit të Qeverisë të Kosovës për personat e zhdukur Andin Hoti, se Serbia nuk po respekton marrëveshjet për personat e zhdukur, duke theksuar se është një përpjekje për të justifikuar dhe kërkesat e Libi për mos përmbushjen e kërkesave të Prishtinës me kërkesën e Beogradit, por edhe të Bashkësisë Ndërkombëtare. Odalović tha se deklaratat e tilla për fat e keq nuk janë asgjë re kur është fjala për Prishtinën. Siç theksoi ai në Bruxelles, janë për përpjekje që procesi të mbahet gjallë, të vazhdojë të arrihet diçka, që në radhë të parë t'u jepet shpresë familjeve të zhdukurve. Pra të arrihet një dokument që do të ishte detyrueshëm për të dyja palët. Ai theksoi se ai dokument ishte vetëm deklarata e akorduar, që dërgoi një mesazh shumë të qartë përmes deklaratave të presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, se Beogradi dhe Prishtina janë të përkushtuar ndaj procesit. Gjithashtu ai theksoi se në deklaratë është pranuar se grupi punës është një mekanizëm i pazëvendësueshëm dhe shtoi se një nga gjërat e rëndësishme për të cilat është rënë dakord në deklaratë është formimi një komisioni të përbashkët të kryesuar nga përfaqësuesi BE-s, i cili do të mbështesë punën e grupit punues. Me deklaratat e tilla, para se gjithash, opinioni është i kashinformuar, por të mos vënë kjo se është një përpjekje për të justifikuar, ata kërkojnë alibi, theksoi Veljko Odalović, duke shtuar se Prishtina duhet të shpjegojë pse nuk ka takime të grupit punues, kush po e pengon punën dhe pse nuk funksionojnë lokacionet që janë kërkesa edhe Beogradit edhe Prishtinës. Një punonjës policie është goditur me thik pasi ka ndërhyrë për të ndaluar një konflikt mes disa personave në Himar. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:00 të së martës pranë kthesës së fshatit Pilor. 28-vjeçari me detyrë inspektori policisë së zonës Lukov ishte duke kaluar në rrugë jashtë shërbimit orarit kur ka parë persona që pozishin dhe ka ndërhyrë më njëherë. Por në momentin që ka ndërhyrë një 60-vjeçar e ka goditur me thik dhe përpasoi policis në gjendje kritike për jetën. Autori është larguar më njëherë duke përfituar nga errësira. Në ndjekje të tij janë vënë policia e Himarës, grupe të FNSH dhe të forcave operacionale të DVP Vlorë. Ndërkohë vijon puna për dokumentimin ligjor të kësaj ngjarje. Rreziku i konfliktit midis Serbisë dhe Kosovës ekziston, veçanërisht nëse ka një tregti serioze të litiumit, që kryesisht është neglizhuar si një element strategjik i historisë sonë gjeopolitike. Kështu paralajmëroi politologu serb Mladen Mrdal në një intervistë për Kosinus të Fonet. Nëse Perëndimi dhe mbi të gjithë amerikanët kanë ai shumë nevojë për litium, Mrdal mendon se mund të spekulohet që Aleksandar Vučić do ta përdorë atë si bazë që Serbia të hyjë në veri Kosovës dhe pas kësaj amerikanët të bëjnë thirrje për përmbajtje nga të dyja palët. Kujtojmë se qeveria e Brnabić ka në plan hapjen e një miniere masive të litiumit në Serbinë Perëndimore, ndër më të mëdhat në botë. Në këtë mënyrë do të nxirret litium për ta ndëruar me veriun e Kosovës, ka shpjeguar politologu serb, duke shtuar se edhe kjo hipotezë nuk duhet kaluar lehtë. I pyetur për propozimin franko-gjerman për marrëveshje me Prishtinën, Mrdal tha se është gjuetinë e errësirë, sepse nuk ka specifikim se kush, çfarë dhe kur duhet përmbushen. Ai mendoi se marrëveshja është vetëm një lloj blerje kohe dhe vlerësoi se konflikti i ngrirë me Kosovën është më shumë në interes të Serbisë. Edhe pse nuk e bie borë në mal, të gjitha kafshët e ekra kanë lënë gjurmët e tyre. Kjo thënie e vjetër në këtë moment përshkruan në mënyrë të përkryer
Situatën politike që u krijua pas vizitës së paralajmëruar, jo diplomatike të papërshtatshme dhe të pazakon të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Maqedoninë e Veriut, si në aspektin e veprimeve ashtu dhe në aspektin e mesazheve për publikun vendas, rajonin dhe nëse dëshironi dhe më tej. Kështu e nisë reagimin e ti Ivan Stojković, kryetari Partisë Demokratike të Serbëve në Maqedoninë e Veriut dhe deputet në kuvend. Si pas ti vizita Albin Kurti të prodhoi një homogenizëm të fort të popullit Maqedonas, i cili gjithnjë më pak është i gatshëm të besojë në gënjeshtra të shumëngjyrshme. Askush nuk mund të fshihet më pas justifikimeve të pakuptimta të komunitetit ndërkombëtar dhe as pas deklaratave të largëta të politikanëve shqiptar. Një tjetër goditje fillimisht sekrete, por tani brutale për historinë maqedonase dhe një thirrje po aq e fshehtë, por tashmë e hapur për Shqipërinë e Madhe, ndikoi vërtet në bashkimin e përgjithshëm të popullit të Maqedonas. Të premte në kuvendin në Maqedonas zhvillohet seanca plenare për disa ndryshime kushtetuese që kanë të bëjnë me shtimin e disa popujve bullgar, kroat, malazez, sloven dhe egjiptian. Por sipas Sivan, ndryshimet kushtetuese pas vizitës së Albin Kurtit humbën çdo kuptim dhe konfirmuan qëndrimet e qytetarëve Maqedonas, të cilët në 80% nuk pajtohen me shantazhet e diktatin që vjen nga Bullgaria. Ndoshta nuk do ta dim kur nëse Kurti me këtë vizitë provokuese i ka varrosur qëllimisht apo rastësisht ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut, shkruan kreu i Partisë Demokratike të Serbëve. Sipas tij, ditët e Albin Kurtit në Maqedoni vetëm sa konfirmuan se i po ngjan gjithnjë më shumë një bombë politike me sahat në themelët e bashkëpunimit dhe stabilitetit rajonal, dhe nga ato duhet të nxirren përfundimet e duhura. Ajo që menduan se do të ishte një lojë në detin blu, përfundoi në tragjedi në plazhin e Llamanit të Imarës. Pas ditën e 15 gushtit, katër shoka adoleshent morën me qirat dy jetski. Gjatë manorëve, dy mjetet lëndruese janë përplasur dhe përpasojë dëmtuar rënd 16-vjeçari me inicialet KG, i cili drejtonte njërën nga jetskit. Ndërsa shoku i tij 17-vjeçar pasagjer u plagos lehtë, djaloshi nga Tirana u nxor nga uji i gjakosur dhe pa ndjenja për t'u sjellë me urgjencë me helikopter në spitalin e traumës në Tiranë, pasi kishte fraktura shumë të rënda në kokë, që në momentet e para kur mbërriti tek trauma, mjekët konstatuan gjendje kritike për jetën e adoleshentit, që bënte të pamundur dhe një ndërhyrje kirurgjikale. 16-vjeçari u vendos në intubim pak pas mbërritjes tek spitali i traumës, por disa orë më pas, pak pas mesnatës së 15 gushtit, u konfirmua se zemra e tij kishte ndalur. Fillimisht dy shokët që ndodheshin në jetë skin tjetër, përkatësisht me inicialet UK dhe RP, si pasojë tronditjes kanë dhënë dëshmi të rreme, duke thënë se dy shokët e tyre u dëmtuan pasi u hodhën nga shkëmbi në det, por më pas gjatë hetimeve u zbulua e vërteta. Drejtoreshe e programit të nismës rinore për të drejtat e njeriut në Serbi, Sofia Todorović, beson se Kosova absolutisht duhet të marrë një vend në Kombet e Bashkuara dhe u shpreh se Serbia është angazhuar për këtë në mënyra të ndryshme, pasi është pajtuar që të mos bllokoj hyrjen e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Në serinë e bisedave të Fonet Kosinus, për zgjidhjen e problemit Kosovës, ajo kujtoi se OKB-ja është krijuar për të garantuar paqen dhe të drejtat e njeriut. Kjo është arsyeja pse ajo nuk e sheh se pse nuk do të ishte në favor të Serbisë që Kosova të jetë në OKB, sepse sipas saj, ajo është e bindur se kjo sigurisht do të nënkuptonte një përmirësim të situatës së të drejtave të njeriut në Kosovë. E pyetur nëse marrveshja ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës do të ishte realitet apo tradhti, Todorović u përgjigj se duhet të na vi turp për disa gjëra të tjera, jo për faktin se duam të flasim me njerëzit me të cilët i jetojmë shumë afër. Ajo gjithashtu vlerësoi se konferenca ndërkombëtare për problemin e Kosovës është e sigurt se do të organizohet, por theksoi se nuk mund të ketë arritje epokale nëse nuk i paraprim dialogu. Sipas saj, një konflikt i ngrirë do të thotë një ardhmë e ngrirë dhe asnjëra palë në negociata nuk duhet ta lejoj apo ta dëshiroj këtë. Todorović gjithashtu paralajmëroi se një konflikt i ngrirë nuk ngrihet kur plotësisht, por nënkupton konflikte dhe dhunë.